fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Po nisim, eh? Wow! Çfarë ishte kjo? Njëshë nuk në shtypi, kë prisa një gjithë të tjo. A mos është një... Ugur, ne a dollën dragua, e dje që t'je më i mirë për këtë sport. Po, jam të vërtet shumë vonë. Sot, në Bakugan Dojo, do të shojnë finalen e madhe të turneu tonë, le të fillojnë ndeshja. Do me thënë djali cili po ndeshën në finale je ti. Me gjitha të nuk ka rëndësi, në këtë betej vetëmi cili do të qëndroj ka për të qenë Bakugani im. E po të umban dhe Bakuganit tëmës do të jetë prapranuash për mua. Ti nuk mund alon do, ta tërgoj unë se kush ishtë prej forte. Qëfar vetë besimi që paske, por sa për djeni mos me ndo se do të humbas ka shtisht nga Bakugani ytë. Baru baru hinode do të filloj pari. Qaj të betej im shpetim darim. Qfar? Këtu! Ajo që më thërë rajt që ishte fryesa, u nuk kam për ta lejuar që të flasë si do doja i. Në këtë betej, betojmë që nuk kam për të humbur ndaj ti. Asnjëherë në bëhet! Sa shpejt! Oh, jo! Që mirë, lëvizje e përkryer! Ishte një lëvizje pa përfunduar, por me gjitha të ishte një goditje shpejt dhe rrezikshme. Qfarë rregulla është ka Bakugani? Ju lutem ma shpjegoni. Bakugani është një sport që duhet të vendosesh në fushkët ose sfera shndërruese për të kapur letrat e portave nga fush beteja. Kështu funksionon loja. Nuk do të dështoj kësaj radhe. Shko tani! Nata Nagina qëndron. Goditje plot. Ai arriti letrën e parë të portës. Shano Zushi qëndron. Vetëm kaq. Gaz hedhësi, goditje plot. Unë po ishte ndy letra porte. E fundit fare, dhe një lëvizje të vetme që unë do fitoj. Tani, le të shohim sa do përpiqesh të dalësh këtë Bakugan. Tani është koha që ta marrim më seriozisht. Hë? Munikisi qëndron. Ti mendosëm atë Munikisin të do të fitosh lojën, unë do të amtosa të Bakugan. Qfar? Rajt që humbi rastin për të bërë një shëndrim të dëfisht, kjo është e çuditshme. Jo, faktikisht nuk është ashtu. Ai po përdor shkatërimin e Munikisit si një mur prehekuri që të mbrojë Bakuganin e tij. Mika Laurel qëndron, qëndrimi dëfisht. Ai me shumë lehtësi mund të kapë letrën më të fundit të portës. Shku tani. Lëvizje e kot. Munikisi do të jetë njëri dhe i vetmi që do të të mposhtë. Përballu me të. Mika Laurel qëndron, qëndrimi dëfisht. Tani e fundit. Me sa duket që nga e fundit dhe për mua gjithashtu, mbaroj. Nuk kam mbaruar ende, se ti do të shohësh partnerin tim në fund. Ha, dragojn apo jo? Kam besim tek ti, dragua! Dragoj, goditje kritike! Qfar? Se rikuve ka pa të letër? Ma kuranin do të qëndroj edhe një herë tjetër. Munikis qëndron! Dhe tani, do t'a bëhet të goditje kritike për sëri! Dragoj, goditje kritike! Munikisi qëndron! Dragoj, goditje kritike! Munikisi qëndron! Dragoj, goditje kritike! Munikisi qëndron! Dragoj, goditje kritike! Munikis qëndron! Dragoj, goditje kritike! Ka përqen vetëm qëndrin dhe goditje kritike këtu? Ata duhet të bëjnë do një lëvizje shtes! Nuk mund të shqoj, dojt më shumë këtë ndeshje! Më mirë ndalo! Duke që ti dhe Bakugani yt nuk keni më fuqi që të vazhdoni. He, ai Bakugani yt ka shanse të më ndaloj. Morë vesh. Po pra, jo goditje nuk ishte mjaftueshëm. Unë nuk jam këtu që të humbas këtë. Këtë herë, unë do të tregoj se jam mjaftueshëm i fortë për të përballuar një betejë pas me Bakuganin tim. Sepse unë dua Bakuganin tim. Dragoj, goditje plot! Fituesi është Haruparu Hinode! Unë ja dola! E po ka që ishte? Unë humba, po
Por gjithsesi, Bakugani është argëtues. Raichu. Harubaru Hinode, teknikat e tua në Bakugan ishin në rregull, por e mira s'ka fund. Ti duhet të përditësosh këtë pjesë metalike. Kush për teknikat e mia Bakugan? Ti adole mësues Harubaru. Un jam mësuesi yt. Nga tani e tuti, un do të mësoj gjërat e Bakuganit bashkë me ty, mësues Harubaru. Po, teknika Bakugan është kjoja më e mirë dhe nuk ka si Bakuganin.